Amnistia fiskale që fshihet pas fjalës madhe të paqes fiskale është e dëmshme për ekonominë, është e dëmshme për buxhetin, është e dëmshme për qytetarin, po është e dëmshme edhe për zbatimin e ligjit. Çfarë ndodh praktikisht? Në pothuajse 15 vitet e shkuara është akumuluar një borxh shumë i madh, prej pothuajse 1.7 miliardë euro, 200.000 debitorë ndaj tatimeve. Po a janë këto në të vërtet përfituesit e kësaj paqe fiskale, e kësaj amnistie? Apo ka dhe të tjerë? A do bëj qeveria transparencë për listën, për emrat e tyre? Problemi i dytë që unë shoh me këtë lidhet me palishmërinë, lidhet me legalizimin e çdo gjëje informale që ka ndodhur në të shkuarën, lidhet njëkohësisht edhe me legalizimin e pastrimit të parave, sepse në qoftë se me të vërtet ka pikpyetje për përfituesit, atëherë cilët janë përfituesit e vërtet? Do të dekurajojë pagimin e taksave edhe në të ardhmen, sepse bizneset, tatimpaguesit do të vazhdojnë, do të besojnë që edhe në të ardhmen mund të ketë falje të tilla. Dhe e treta, dhe problemi kryesor që unë shoh pikërisht në këtë koncept të ri që qeveria shqiptare po prezanton, lidhet me të ardhmen. Qeveria shqiptare thotë që çdo biznes, nëse kontakton drejtorinë e tatimeve, do të lidhë një marrëveshje speciale për taksën në të ardhmen. Por çfarë do të thotë kjo? Që biznesi do të detyrohet të shkojë të negociojë taksat për vitet në vijim me drejtorinë e tatimeve, që nuk do ketë një normë të qartë, që nuk do të ketë një taks që duhet paguar nga biznesi, që nuk do ketë një qartësi ligjore për sa i përket detyrimit ndaj tatimeve. E shteti do jetë atje gjithmonë, siç e kanë në kokë, në çdo moment për t'i thënë biznesit që ti mund lidhësh një marrëveshje me mua e çdo gjë ta negocioj. Në fakt është bërë normale në këtë vend çdo gjë negociohet, nga portet e aeroportet, ke kontratat koncesionare, por te taksa deri më sot nuk ishin arritur. Dhe ky është rreziku më i madh. Fakti që biznesi do detyrohet që të shkojë tek dera e shtetit edhe për taksën që do paguaj nesër. Ky është problem shumë i madh për paqen fiskale, është për biznesin, është për ekonominë, është për buxhetin.